Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an na ka bërë të qartë edhe qëllimin e agjërimit duke thënë: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O besimtarë, ju është bërë detyrë agjërimi ashtu sikurse ishte detyrë për ata që qenë para jush në mënyrë që ju t'i ruheni dënimit të Allahut, la'allakum tattaqun, që ju t'i ruheni dënimit të Allahut. Me agjërimin arrijmë të mbrohemi nga dënimi i Allahut të Lartësuar. Kjo është takuaja. Atëherë qëllimi i agjërimit është takua Allahu, që ne të arrijmë të kemi frikë prej Zotit, t'i ruhemi zemërimit të Allahut, t'i ruhemi dënimit të Tij, por në mënyrë që njeriu të shpëtojë veten nga dënimi i Allahut të Lartësuar, duhet që t'i zbatojë detyrat e fesë dhe të largohet nga gjynahet. Agjërimi na mëson që të kemi takua, pra që të mbrohemi nga dënimi i Allahut të Lartësuar. Agjërimi na pajis me këtë edukatë, na e jep këtë disiplinë, na bën të devotshëm ndaj Allahut të Lartësuar. Agjëruesi së pari kryen një detyrë fetare, se agjërimi është një nga shtyllat e Islamit, është një nga shtyllat e rëndësishme të Islamit. Dhe dihet që takuaja përfshin edhe zbatimin e detyrave të fesë, pasi dijetarët kanë thënë që takuaja, domethënë të mbrohesh nga dënimi i Allahut, ë arrihet me zbatimin e detyrave dhe largimin nga gjynahet. Kush zbaton detyrat e fesë dhe largohet nga gjynahet, ai ka takua. Domethënë, ai mbron veten nga zjarri i xhehenemit. Kështu që përderisa agjëruesi kryen një nga detyrat, ai ka bërë një nga sebebet, një nga shkaqet e takuas. E dyta, agjëruesi heq heq dorë dhe nga gjërat që e prishin agjërimin. Gjërat që e prishin agjërimin, ë gjatë kohës së agjërimit janë të ndaluara. Dhe largimi nga gjynahet, largimi nga gjërat e ndaluara përfshihet te takuaja, pasi sikurse përmendëm pak më përpara, takuaja përfshin zbatimin e farzeve, detyrave të fesë dhe largimin nga gjynahet. Kush zbaton detyrat e fesë dhe largohet nga gjynahet, ai ka takua dhe ai mbrohet nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Agjëruesi heq dorë nga gjërat që ia ka ndaluar Allahu i Lartësuar si të ngrënit, të pirit e kështu me radhë. Këto gjëra janë të ndaluara gjatë agjërimit. Ndërsa jashtë agjërimit, në kohën kur njeriu s'është agjërues, nuk janë ndaluara të ngrënit dhe të pirit, ka dhe disa gjëra të tjera. Përderisa agjëruesi heq dorë nga gjërat, nga këto gjëra që në origjinë janë të lejueshme, por ndalohen gjatë agjërimit, atëherë që të heq dorë nga gjërat që janë të ndaluara edhe gjatë agjërimit, Dhe kur nuk je agjërues, është më e arsyeshme. Dhe në qoftë se agjëruesi nuk heq dorë nga gjynahet, nga haramet, të cilat janë të ndaluara në çdo kohë, jo vetëm kur je agjërues, por edhe kur nuk je agjërues, atëherë ai nuk ka takua. Ai nuk e ka fituar këtë edukatë, këtë disiplinë, nuk është bërë i devotshëm. Ai nuk e ka përmbushur qëllimin e agjërimit. Kështu që duke heq dorë nga ushqimi, nga pija, gjëra që ndalohen gjatë agjërimit, ne fitojmë takua. Pra ne arrijmë që të jemi prej atyre njerëzve të cilët do të heqin dorë nga gjërat e ndaluara, si gjatë agjërimit, Edhe kur nuk jemi agjërues, se ka gjëra që ndalohen në çdo kohë, që janë gjynahet, janë haramet. Duhet që përmes agjërimit të arrijmë këtë disiplinë. Ta kemi këtë formim. Ashtu siç e kemi frikë Allahun gjatë ditës së agjërimit dhe ruhemi nga të ngrënit, nga të pirit dhe të tjera gjëra që e prishin agjërimin, po kështu duhet të ruhemi gjithnjë nga gjërat e ndaluara. Mos gënjejmë, se gënjeshtra është haram. Mos merremi me thashetheme, duke sjellë kështu përçarje mes muslimanëve, se është haram. Të mos shpifim, të mos dëshmojmë rrejshëm, të mos përgojojmë. Një nga sprovat e përhapura mes muslimanëve është përgojimi. Të ruajmë veten nga gibeti, nga përgojimi, duhet të ruajmë gojën. Prandaj ka thënë Xhabir ibn Abdullah, të mos jetë dita e agjërimit si ditët e tjera. Duhet me rujt syrin, duhet të agjërojë dhe syri, mos me pa haram. Duhet me rujt, me rujt veshin, mos me dëgju haram, për shembull muzikë. Duhet me rujt gojën, mos me, me rujt nga të ligat e gojës, nga të metat e gojës, nga gjynahet e gojës. Dhe një nga gjynahet e gojës është edhe përgojimi, siç e përmendëm pak më përpara. Sharja, Fela jeskhab, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam në hadith mos bërtas dhe të mos e fëlliq gojën. Fe in sab ve la jerfuth, mos e fëlliq gojën, mos thotë fjalë të pista. Fe in sabbehu ahadun au katale, fel jekul inni saim, nëse dikush të shan, ose të mundon, të thuash unë jam agjërues, unë jam agjërues. Të mos sillesh keq, Mos dëmtosh njeri, mos bësh padrejtësi. Pra duhet të ruhemi nga gjynahet. Duhet ta fitojmë këtë disiplinë gjatë agjërimit. Kjo është tekuaja. Agjërimi na bën me takua. Na bën prej atyre që kanë frikë Zotin, që i ruhen dënimit të Allahut, dhe njeriu ruhet nga dënimi me zbatimin e detyrave dhe nga largimi nga gjynahet. Agjërimi na mëson që të kemi të, të gjithmonë ta dimë se jemi nën mbikëqyrjen e Allahut të Lartësuar. Kultivojmë përmes agjërimit dhe ë ndjenjën, vetëdijen se na mbikëqyr Allahu. Kudo që të jesh, ke mbikëqyrës. Dhe ky mbikëqyrës është Zoti i gjithësisë, krijuesi i gjithçkaje. Të shikon kudo që të jesh, të dëgjon, e dëgjon çdo gjithçka, e di gjithçka që bën. Gjatë agjërimit, kur jemi në vetmi, ç'na pengon që të hamë, të pimë, megjithëse na shkon në mendje të ngrënit, të pirit, vuajmë ë dhimbjen e etjes dhe të urisë. Po pse nuk e prishim agjërimin? Sepse e dimë që jemi nën mbikëqyrjen e Allahut. Allahu na shikon, Allahu na dëgjon. Prandaj një nga emrat e bukur të Allahut është Es-Semi, gjithëdëgjues, dëgjon gjithçka. El-Basir, gjithëshikues, shikon gjithçka. Er-Raqib, mbikëqyrësi. Mbikëqyr gjithçka, Esh-Shahid, gjithëdëshmuesi. Duhet që ta kultivojmë këtë vetëdije dhe përmes agjërimit, ë, ne e kultivojmë këtë vetëdije. Prandaj agjërimi është shkollë. Agjërimi është edukim shpirtëror. Me agjërim fitojmë takuan. Dhe në qoftë se besimtari, sidomos të rinjtë dhe të rejat, do ta kenë gjithmonë vetëdijen se janë në mbikëqyrjen e Allahut. Kur të jenë në vetmi, nuk do bëjnë harame. Për shembull ka njerëz që janë të dobët. Kur është në vetmi e hap celularin edhe dëgjon në celular muzikë. Ose hap në celular pamje të këqija. Ose ndjek në celular telenovela, filma dhe emisione të cilat janë helm për të rinjtë dhe për të rejat, për familjen, për shoqërinë, janë helm e shkatërrim. Dhe të nxjerrin nga radhët e njerëzve me takua, njerëzve që kanë frikë Allahun, që i ruhen zemërimit dhe dënimit të Allahut, e, që, për të cilët Allahu i Lartësuar ka ka fituar mirësi të mëdha, ka ka premtuar mirësi të mëdha. Agjërimi kuptohet që pakëson dhe vlerat ushqyese të trupit. Dhe kur njeriu pakëson vlerat ushqyese, ë, zhvillon ndjenjat e mira, dëshirën e mirë, e mposht nefsin, mposht dëshirën e ligë. Dhe përmes agjërimit ne mposhtim nefsin, mposhtim, thyejmë dëshirat e liga, zhvillojmë dëshirën për të bërë vepra të mira. Dhe kjo është prej takuas. Sepse? Dëshira e mirë do të thotë që ti të kryesh vepra të mira, veprat e mira hyjnë te takuaja. Dëshirat e këqija të shtyjnë ka veprat e këqija, agjërimi e thyen, e mposht dëshirën e keqe. Në këtë aspekt gjithashtu, ë, agjërimi na shërben që të fitojmë takua. Po agjërimi do na shërbejë neve që të mposhtim edhe shejtanin. Edhe pse shejtani dhe muaji i Ramazanit janë të lidhur. Por pas Ramazanit, ose sipas një mendimi lidhen rebelët e shejtanëve, po jo të gjithë shejtanët. Kështu që agjërimi na shërben neve që të mposhtim edhe shejtanin dhe bllokon rrugët e depërtimit të shejtanit dhe cytjes së tij në, në trupin e birit të Ademit. Se profeti ka thënë në hadith, inne shejtane jexhri min beni Ademe mexhred dem. Agjëruesi është më i prirur që të bëjë vepra të mira. Në muajin e Ramazanit njerëzit janë më të prirur që të bëjnë vepra të mira. Prandaj në muajin e Ramazanit, në fillimin e këtij muaji, që nga fillimi i këtij muaji, mbyllen dyert e hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit, lidhen shejtanët, Në natën e parë, siç thuhet në një hadith, një thirrës, domethënë një melek thotë, Ja baghi el khairi aqbil, ej ti që kërkon të bësh vepra të mira, eja se kjo është koha, wa ja baghi el sharri aqsir, ej ti që kërkon të bësh vepra të këqija, hiq dorë. Që agjëruesit janë më të motivuar, janë më të prirur që të bëjnë vepra të mira gjatë agjërimit, gjatë muajit të Ramazanit, e vërejmë që muslimanët i shtojnë veprat e mira. Dhe kjo është prej takuas. Agjëruesi ndien dhimbjen e etjes dhe të urisë dhe kujton të varfrit, kujton nevojtarët dhe do solidarizohet me ta, do t'i ndihmojë ata, do japë sadaka, do shtrojë iftar, do japë ushqim, do bëjë mirë njerëzve. Muslimani duhet të jetë bamirës, edhe ndaj muslimanëve dhe ndaj jomuslimanëve. Kjo është një nga meritat, një nga vlerat e fesë sonë. Kështu që agjërimi na bën edhe bujar, na bën edhe mikpritës, na bën edhe bamirës. Dhe padyshim që kjo hyn ke takuaja. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam pra e ka shpjeguar këtë këtë çështjen e takuas si përmendet, domethënë që përmendet ka ajeti Kur'an la'allakum tattaqun në mënyrë që ju t'i ruheni dënimit të Allahut të Lartësuar. Profeti sallallahu alaihi wasallam këtë fakt e ka sqaruar nëpër hadithe. Duke përmendur që kush ë nuk lë gjynahet, Atij nuk i vlerësohet agjërimi. Ka thënë Profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith që ka transmetuar Abu Huraira radhiyallahu anhu, "Men lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah." Kush nuk lë dëshminë e rrejshme dhe gënjeshtrën, po dhe të gjitha gjynahet e gojës, Që dijetarët kanë përfshirë ke fjala wa qawl az-zur gjitha gjynahet e gojës. Dhe wal amal bih dhe veprat sipas saj, veprat e rreme, veprat e këqija, këtu hyjnë të gjitha veprat e këqija, të gjitha gjynahet. Atëherë kush nuk lë gjynahet e gojës, disa prej cilave përmenda pak më përpara, dhe gjynahet e trupit, Allahu nuk ia vlerëson agjërimin. Pak më përpara sqaruam që takuaja do të thotë t'i zbatosh detyrat dhe të largohesh nga gjynahet. Kush nuk ruhet nga gjynahet, ai s'ka takua. Dhe atij nuk ia vlerëson Allahu agjërimin. Allahu vlerëson agjërimin e atyre që kanë takua. Atyre ju pranohet agjërimi dhe u jepet shpërblimi i agjërimit. Ndërsa atyre që nuk kanë takua, atyre që nuk kanë fituar takua gjatë agjërimit, atyre u quhet agjërimi si vepër, që u quhet si i saktë. Por nuk arrijnë mirësitë dhe shpërblimin e agjërimit. Për shkak se nuk kanë përmbushur qëllimin e agjërimit, ata nuk i arrijnë mirësitë e kësaj vepre të madhe. E kemi dëgjuar që mirësitë e agjërimit janë të shumta. Allahu i Lartësuar gjatë muajit të Ramazanit shpëton njerëz nga zjarri i xhehenemit, i shpall si të liruar, nuk do hyjnë në zjarrin e xhehenemit. Wa lillahi utaqa'u. Wa lillahi fihi utaqa'u wa dhalika fi kulli layla. Ka njerëz që nuk arrijnë këtë mirësi. Në muajin e Ramazanit nuk shpallen si shpëtimtar nga zjarri i xhehenemit. Pse? Sepse s'kan fitu takua. Muajin e Ramazanit Allahu fal gjynahet e agjëruesve. Por, në qoftë se njeriu s'ka fituar takua, s'ka përmbush qëllimin, s'i falen gjynahet. Në muajin e Ramazanit Allahu pranon lutjet e agjëruesve. Muslimanit në çdo ditë dhe çdo natë të Ramazanit pranohet një lutje, siç përmendet në një hadith të Profetit. Në një hadith tjetër Profeti sallallahu alejhi wasallam ka përmendur se agjëruesit i pranohet lutja. Mirëpo ka njerëz që s'u pranohen lutjet. Ndoshta mund të jetë shkak se agjërimi i tyre është është pa thelb. Nuk e përmbush qëllimin. Është një trup pa jetë. Ose trup pa shpirt, i themi. Pse? S'ka fitu takua. S'e ka kuptuar që agjërimi duhet që të kultivojë takuan. Të kesh frikë Allahun, t'i ruhesh zemërimit të Allahut, t'i kryesh detyrat, të largohesh nga gjynahet. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër, Rubba saimin lejse lehu min sijamihi illa al-ju'u wal atash. Ka agjërues që mbase ka agjërues që nuk arrin gjë tjetër nga agjërimi, veçse etjen dhe urinë. Wa rubba qaimin lejse lehu min qiyamihi illa as-sahar. Dhe ka njerëz që falin namaz nate, mirëpo vetëm lodhen, vetëm pagjumësi. Se nuk arrin mirësi, nuk arrin shpërblimin. Ne po mundohemi vëllezër, po duhet që të jemi prej atyre që do ruhen prej gjynahet, që do i kryejnë siç duhet detyrat e fesë që të arrijnë mirësitë e mëdha të agjërimit, mirësitë e mëdha të takuas. Përmes takuas arrijmë të mirat e dynjosë dhe të ahiretit, shpëtojmë nga të ligat e të këqijat në këtë botë dhe shpëtojmë nga dënimi në ditën e gjykimit. Çdo e keqe vjen për shkak gjynaheve, domethënë për shkak mungesës së takuas. Sprovat, belat, fatkeqësitë. Muslimanët agjërojnë, por nuk e bëjnë siç duhet agjërimin. Flas për shumicën. Kanë mangësi. Nëse muslimanët do ta bëjnë siç duhet agjërimin, do ndryshonte gjendja. Do e falin namazin siç duhet, do i kryenin detyrat, do ruheshin nga gjynahet dhe do e përmirësonte Allahu gjendjen e muslimanëve, gjendjen e çdo çdo individi. Gjendjen e familjes, gjendjen e fisit, gjendjen e xhematit, gjendja e ymmetit do ndryshonte. Kështu që agjërimi duhet ta shohim si një mundësi të madhe për, domethënë, për për, për ndryshim, për përmirësim, duke kultivuar takuan. Me takuan ne arrijmë xhenetin, siç e ka përmendur Allahu në Kur'an, pra tilka xhennetu leti nurithu min ibadina men kana taqia. Fitojmë dashurinë e Allahut. Bela fe inna Allaha yuhibbul muttaqin. Bëhesh i dashur tek Allahu. Me takua, Allahu do të jetë, Allahu është me ata që kanë takua, domethënë i ndihmon, u jep sukses. Gjithë duam sukses në jetë. E duam që të kemi ndihmën e Allahut, me takua. Fe inna Allaha ma'a alladhina taqaw. Allahu ua lehtëson jetesën, ua përmirëson jetesën. Se, sidomos të rinjtë kanë shqetësim me çfarë do bëhen, me çfarë profesioni do të jenë, si do të ushqehen, çfarë të ardhme do të kenë, a do kenë një shtëpi, një biznes, një punë, diçka. Me takua. Allahu ka premtuar lehtësim të jetesës. Ka premtuar jetesë të mirë për ata që kanë takua. Wa men yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Pak më përpara e bëmë lidhjen mes agjërimit dhe takuas. Qëllimi i agjërimit është që të fitojmë këtë këtë disiplinë, këtë sjellje, të kemi takua. Kush ka takua, arrin të gjitha të mirat. Edhe gjendja e muslimanëve përmirësohet. Problemi i shumicës muslimanëve sot është se nuk kanë takua. Prandaj ka dhe probleme ekonomike, ka dhe probleme të tjera, ka vende ku ka pasiguri. Në qoftë se do të kemi takua, Përmirësohet gjithçka. Prandaj vëllezër t'i përvishemi takuas. Të pajisemi me takua, se kjo është pajisja më e mirë për udhëtimin e ahiretit. Ka thënë Allahu i Lartësuar në Kur'an, "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa." Ka thënë, pajisuni. Se pajisja më e mirë është pajisja për udhëtimin e ahiretit që është takuaja dhe profeti na ka porositur që ta kemi frikë Allahun kudo që të jemi. Ka thënë, Ittaqillaha haythu ma kunt, Kijeni frikë Allahun kudo që të jeni. E lus Allahun subhanahu wa ta'ala që të na e mundësojë të jemi prej atyre që kanë takua. E lus Allahun që të jemi prej atyre që ia arrijnë qëllimit të agjërimit. E përmbushin objektivin e agjërimit që është takuaja. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad.